Siamo. Ti ha perso la gente. Ma è arrivato a
duhet ta i dhe fund. Po t'i bu tu. Ka për një rjetë. Tu nga t'i dhe kjetë e kemë dhe t'a dhe t'i bësh me t'i. Po se kjetë e kemë dhe që mu? Po t'ka për që një të fagin këshu, ta të takmi një qëtë alema. Shukra. Ta në redo? Pa në tre vetë, ha da fëtër. E t'i bësh kejtë, e t'i bu da kemi kejtë, po t'a mu të ndekhtu dhe kjo buri. Ti ha, pak shukë.